Një grup adoleshentësh janë përleshur paraditën e sotme përpara shkollës së mesme Isuf Gjata në Korç. Sherri bën me dije burimet policisë lokale ka nisur 3 ditë më parë mes dy grupeve të adoleshentëve, të gjithë nxënës të shkollave të mesme Iraklitorova dhe Isuf Gjata. Ditën e sotme Sherri ka degeneruar për shkak të përdorimit të mjeteve të mprehta, ku kanë mbetur të plagosur dy nxënës të shkollës së mesme ekonomike 17 dhe 19 vjeçar. Policia bën të ditur se Sherri ka ardhur për motive të dobta, ndërsa burime ende të pakonfirmuara thonë se adoleshentët janë grindur për shkak të një nxënëseje. Të plagosurit janë dërguar në spitalin rajonal të Korçës, ku ndodhen të dy nën kujdesin e mjekëve, jashtë rrezikut për jetën. Ndërsa autori dyshuar i ngjarjes u kap dhe u shoqërua në ambientet e komisariatit për veprime të mëtejshme. Policia është në kërkime dhe të personave të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje të rëndë.